Pse vinil? Ndërkohë që jetojmë në një botë që tani dhe kur i shoh ato të rinj që janë me kufje në vesh duke ecur, më duket e tmerrshme. Domthonë ti pse vinil? Ti na kthen mbrapa. Shumë mbrapa, po. Mbrapa traditën. Nuk e di, nuk mendoj që e kthej unë. Është kemi një risi, kemi një, le të themi comeback, kemi një ardhje prej 2016-s të vinilit, pra të diskjeve. Ndoshta kjo është edhe një kokfërtësi ose një rebelizm ndryshe kundër atit të marshit të madh të main, music streaming që shumë artistë të duan të bëjnë përmjet vinilit. Pra duke shkuar një shind tjetër të sjelljes së mediumit, unë më shikoj si medium haptik të mbash diçka në dorë, ta prekësh.